dukat, a? Allah razulla, a jeni a qysh jeni a? A jeni mirë. A po mundi runi librat? Po, po, qysh. Hallall. A jeni mirë, apo lodhesh? Mirëdita, që... E Ku jeni nis? E ka një farë provime të një farë Kam bëjshë emrin listë, më fal. Në cilën lëndë? Ë, në kimikale. Ja, s'ka kimikale. Jo, më fal, tregti dhe papunësi. Cili profesor? Parush profesori. A keni bo termin? E në gjëmë kështu. Kojshi e kom edhe na timet e të dolmet i kem kësi, a din pa protokoll. Po vjen keq, po pa termin s'mundi me i. Te profesori. Tu kojshia jam, a? Ja, s'mundi me i. More pa- na pim çaj betom, në shkja thej gjithmonë paret i ble n'bazar. Ja, nuk mundi me i. Po i kohit je bre djalë. I Prishtinës. Nime. Qatë farë zalogë në gojë që pe qafila, po takona jo. Po, po ma kona. Nime. Po. Shumë mirë. A kur qysh e s'bo me i, a? Ja, s'bon kur qysh. Ani dhe ani. Mere se mos po nërthi. Wallahi unë grina po bësh. Qyre se po pikë qëto diçka. Kush e kish pas pas kryet e fort bre nënën e pisit. Ju më dek të kjesh kër i kero që i ka dalë sa këzi pe gëjës. Sa këzi, ha? Allah kisha në i dhëmë, se sa es pas ma bu. Jo, Allah sa këzi, ro. A? A të dhimti? Pa i më dhimti, bre, bo pak, bo, që ke po më dhëmë pa fort, profesor Farushi. Ku a shiqari era libra po vjen. Që thua? Ja, po më që tu era pordh. Ja, në me s'ja kojnë ona shiqari era po vjen dituri natyra dhe shoqëria. Babu në librat nuk i di, po bëth, erën e bëthës edhe të pordhës e di e bab, që tu era pordh. Jo bre era druj pas po vjen. A ne bab ti ke lexu libra i ke rrok në tonë është era libër, veç atë libri e pordha se ty të kokra. Ja, dhe kur të lexon njëre shumë a ke po nëse be erën unë e ka. Po dhe jo ti, që, qëre qene, qëre profesor. Farush. Dekan, jeni ju? Jero blome. Era unë me pa vllamë ke. Wallah ja prisha rezën. Farush, ej! Uh, veç pak jam... Uh, uh, profesor, veç pak, ju lutem. Veç pak, ju lutem. Kush është? Misini e fuka janë orë, Farush! O, Farush! Hello! Po i himra. Good morning! Farush! Profesori, Misin, a je mirë? qysh jeni? Mirë, faleminderit. Nonën, qysh e kije? Mirë është. Vllazënia apo çkruaj? Po shkruajnë mirë janë. Berberi të paska krasia të mirë që si jeri. Po, i kam çu pak se jam pak të shkruar një libër edhe kështu që pak më ndihmon pak plot. E fuk qysh je? Ajde mirë. E mirë, misen po unë jam jeni orë pa termin? Qysh? Jeni orë pa termin, unë jam shumë zanën. Edhe njerë se s'mora vesh. Jeni pa termin, unë jam shumë zanën, e, e, jam këtu në zyre, jam dekan, po do të... Zyrja e mirë fort, ata që ujt. Jo, nuk e disha s'ka ujë. E farër, mësoj për këtë terminit. Edhe zyrës. A edhe që bësha shpirtin e nënës. Ta pshurri terminin. E ta psh- pshurri zyrën. Krik. Bazen ta bëj. Pa t'ja me neve termina. Po, mësin, e kuptom se tash unë jam edhe në qeveri, jam edhe profesor, jam edhe dekan, po do të mi kontrollu. Jo, jo, ai ti mos të shekun zotin, as Kosova nuk u çliroj ke marrësh. Faleminderit. Besoj që po ma dene. Edhe ju keni jap kontribut në çlirimin e Kosovës. Ju kam kojshi, po termini do të më respektu Na jena ardh me mision. Po. Fukën e vlodin tem me diamanta. Tjetën që kë aukun ma ka krye. Po e ka krya ukun dhe që edhe jam shumë i lumtur se ka qenë nxënësi im edhe jam krenar. Doktor Kauza Mauza E Obu. ka e kena bë dhe e ka meritu. Po, Of course. standardet e shqiptarëve nuk po mjaftojnë, po duhe me qu në Harvard, me bo kryetar 2S. Në Harvard. Po, bashkimet evropiane që atje. E kështu që po na vyen një gisht i yte që aty një farë letër e thanë me na japte. Dhe Kosova ka nevojë, alo më zhvillu. Po don me shku me bo master në Harvard? Po don me bo gjithçka në Harvard, Of course. gjithçka bën. Po unë nuk muj more me sen, nuk muj se unë jam dekan edhe nuk guxoj se kompetencat e mia janë për mi kontrollu profesorat që po japin nota të padrejta. S'po lypim pa drejtësi Farosh na po ti a din more Farosh ti që qatë nonën tone. So herë, une, so herë Fuka, Bravo, e kena kqyr, E di, ju faleminderit e shumë. kena lau, Si nonën dem. E di, e kena shpërlau. E di, faleminderit shumë, se unë jam shumë zanë me punë, nuk kom pas kohë me ardh e me pa, ndoshta që dy vjet si më kanë me pa. Më ardhe, që tri vjet e gjysë nuk e Nuk kanë. ka mundësi më në fukë se do të më shku në qeveri, do të më shku... A ti mëre që të ka bo nona? Glopa, glopa, glopa. Ka bo në telefon para dy javë me A tash. pe qenë që në shkërje ma jo? Mi se më të lutem nuk muj. Nuk muj mi se se tash janë standard. O kry ka dalë veç pak mi se. Ku i ki vartën? Që japin në le atë në Jo, karrë. ka si normal. E mos e mos e hap, ë, mos e hap ë, fukë. Ua! Ua, familje, që në mëre kurbani me ha? Çfarë kurbani më? Be! Aty është një student e cila është koncentru me marrë një notë. U, zë. Pare që more, familje. Farosh. E velat ftofën mu shkënit. Që është të jam marrë buri plak? Mbylle, mbylle dollapi sa është tu koncentru ka me mësu. Që tash se 10 që ka me marrë. A s'ka nej dur të kesh di normal. Jo, hyni në normal mu koncentru për me marrë 10 që se tash tash s'ka pas kohë në në mësim, ka ardhur në zyre mu pyet. Qa është më, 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 më qetësu. Që të farë sani të vogël në dorë, që a ko, që ato libër, a qep, a që është. Jo, jo, ajo është bufall për vitri edhe për bredh. A moj pak, a, a be fryn? Bufo. Uf, me se po vjen keq. E, more Farosh. Petardat ku i kije, Farosh, apo të kërset petarda, jo. A? Që kam? Po jo bre, do pa këtu. E, Farosh! Farosh, he bume, ullë Farosh, Po, ullë, mirë. familjen edhe në arsim që është, ha? Ju lutem mos e bëni të madhe. Me se. Unë e kam një shok në Hyde Park, veç po të kallzoj, edhe një në televizion e kam. Ka ne ki? Në Hyde Park një shok teme, pa qisë la, veç po të Jo, kallzoj. na fuk. Ti e di që unë ta kom kry aukën, ta kom kry honoris causa. Ma lutem. Me duar mos qetë se ja ko mërzi. Mos qetë me duar. Po në qeveri më ka met. Po, po, kjerë, edhe me lorë, ko. Në në qikë ujtë ato edhe, po jecë. Sa pe do notën? Ten, Sa? ten, ten. Dhe se o klop. Edhe mue më lëshon një, një, në shoma një farë diplome si komanderi zjarrfiksa, a që ashtu diçka se lloj noti po më janë pa shkollë. Me sens. mo. More tal. Edhe edhe nonës në sheja një kë kuzhiniere në gran, në sheja. Qa është nonës kuzhini në gran. Nonës, bre, nonës është tim punë. Po shkoni me prit, jashtë unë tash e rregulloj krejt dhe më lëvis mbetet të shqiptar kjo punë. Kurbanin atë more me Jo se kjo vete. ka mu pyet. A ka? Me, me goja qyri. A me shkrim. Veç nota ka me marrë. A notë. Ë, se për se kohën në arsim se se janë e po bërë. O, veç të po vjen një notë, se ko kulone. Edhe pa i kallzu boks tonë si la, veç po të kallzoj. O, sa.